Mireliosa është rikthyer si trajneri i Vllaznis, kse radhe duke gjetur ekipin në vendin e 5 në rënditje, me dy ndeshje nga fundi dhe në finalen e kupës. Tekniku kryeqytetas u prezantua këtë të hënë, ku foli për arritjen e objektivit e Europës dhe për sfidën finale të kupës me ish skuadrën e tij Laçin. Erdha me dëshirë të madhe këtu. Gjithashtu, nga momenti që biseduam me presidentin dhe ishim të dy në një linjë për sa i përket problemeve qoftë të organizimit skuadrës për vitin tjetër, por edhe qoftë për këto tre neshje, se fundi e fundit mbaron një epokë, fillon një epokë tjetër, por për mua kjo epokë nuk ka mbaruar akoma, mbaron me datë 31, punojmë për një objektiv. Edhe objektivi jonë është që skuadra të kapi Europën tashti edhe të vazhdojmë për sezonin e ardhshëm. Josa i është mirë njohës ambientit shkodran, që e kam pritur mirë jo vetëm këtë herë, por edhe më parë. Mirë njohja është një problem tjetër të cilin unë këtu në Shkodër e kam pasë. Qoftë nga drejtuesit, me të cilët përpara se me ardhë zoti president në drejtimin e skuadrës, qoftë nga drejtuesit e tjerë, qoftë nga Juve, që ju e dini shumë mirë, qoftë nga tifozeria. Kështu që për mua ka shumë, sepse në qoftë se shkon me i skuadrë, nuk mund të kthehesh tre herë me i skuadrë, edhe në qoftë se ti do të gjesh një ambient të keq. Unë ambientin e kam të mirë. Problemi është, tashti, se si do të bëjmë që këtyre lojtarëve të marrin maksimumin, se ato lojtarë kanë akoma për të dhënë. Gjatë prezantimit foli edhe presidenti i Vllaznis, Alban Xhaferi, i cili tregoi arsyen për të rikthyer Mireliosën në Shkodër. Këto ndryshime janë bërë për të rritë sa të pak entuziasmin e skuadrës në këto ditë që rezultatet nuk kanë qenë si mas përqëshme. Sigurisht edhe humbja e pozicionit të vendit të tretë në kampionat dhe shkuar në vendin e pestë vështirëson edhe objektivin tonë për të arritë Kupën e Europës nëpërmjet kampionatit. Nga ana tjetër, ardhja e trajnerit Shuar Josa bëhet edhe në momentin që ekipi po përgatitet për sezonin e ardhshëm për Mercato, në mënyrë që të ndërtojmë një Vllazni të re dhe një Vllazni sa më kompetitive për sezonin 2022-2023. Ndeshja e parë për Mireliosën në krye të Vllaznis do të jetë ndaj Egnatias të Shtunën në stadiumin Loro Boriçi.